Shikues të nderuar, përshëndetje. Sot jemi të mirëpritur tek organizata jotë qeveritare Fëmijët e Malit të Zi të bisedojmë me drejtoreshën e kësaj organizate Sabra Deceviç, e cila prej vitësh ka kontribuar në përmirësimin e jetës së fëmijëve dhe të rinjve me aftësi të kufizuara në vendin tonë. Me një angazhim të pandollur, kjo organizant ka zhvilluar projekte të rëndësishme që mbështeten nga institucione vendore dhe ndërkombëtare, siç është edhe projekti i fundit i mbështetur nga Enti për Punësim, i cili synon të ofrojë asistencë personale për këta fëmijë. Përmes iniciativave si Bëhu Shoku Im dhe aktiviteteve të tjera, organizata jo qeveritare Fëmijët e Malit të Zi synon të përmirësojë integrimin dhe edukimin e fëmijëve me nevoja të veçanta në komunitet. Sabra, faleminderit që na keni mirëpritur sot këtu. Faleminderit edhe juve, përshëndetje të gjithë shikuesve të televizionit Bojnë. Si po ecën realizimi i projektit të mbështetur nga Enti për Punësim, dhe cilat janë përfitimet kryesore që kanë marrë fëmijët dhe të rinjt me pengesën në zhvillim përmes punës së asistentëve personal? Ky projekt realizohet për çdo vit, kohëzgjatja është pak problematike, për arsye se çdo vit bëhet thirrja për të gjithë ato të interesuarit që dojnë të punojnë punë publike, faktikisht siç është edhe ky programi për asistencë personale, zgjat vetëm 3 muaj dhe janë të punësuar 3 persona të cilët punojnë direkt me fëmijë dhe të rinjtë me aftësi të kufizuara. Projekti është duke realizuar, si pas asaj se siç kemi parashikuar, jemi shumë të kënaqur me personat që kemi angazhuar në projekt dhe benefita është shumë e madhe, sepse është rritur numri i shfrytëzuesve të shërbimeve tona këtu në shoqatën Fëmijët e Malit të Zi. Kemi një numër të madh të fëmijëve dhe të rinjve që kanë nevojë për shërbime të ndryshme, kështu që përmes këtij projektit kemi angazhuar 2 punëtore sociale dhe që e kryen, do të thot, rolin e asistentit personal dhe punojnë direkt me fëmijë me aftësi të kufizuara, kështu që do të thot një numër i madh të fëmijëve dhe të rinjve përfitojnë nga këto shërbime. Them fatkeqësisht që ky projekt nuk është program dhe nuk zgjat më tepër, për arsye se benefitet janë të mëdha. Do thot, Enti për Punësim i ndan mjetet vetëm për rrogat e këtyre personave dhe nuk merr pjesë në financimin e shpenzimeve tjera të cilat i ka shoqata, kështu që ne vetë si shoqat mundohemi që të kontribuojmë edhe këtij projekti dhe përveç punësimit të personave me aftësi të personave që punojnë me persona me aftësi të kufizuara, gjithsesi me fëmijë dhe të rinj me pengesa në zhvillim, ne kontribuojmë me mjetet të tjera financiare për organizimin e punëtorive të ndryshme, materialit punues, ndonjë shëtije tjere që është pjesë e këtij projektit. Mund të mësojmë se si trajnohen ata për të ofruar mbështetje efektive për fëmijët dhe të rinjtë? Punëtorët tanë kanë trajnime gjatë gjithë vitit, trajnime që i organizojmë ne në shoqatën tonë, që lidhen direkt me punën me fëmijë me aftësi të kufizuara, por gjithashtu kemi edhe trajnime që i organizojnë shoqatat e tjera, asociacionet e prindve të fëmijëve me aftësi të kufizuara, kështu që punëtorët tanë kanë të drejtë që të marrin pjesë edhe në trajnime që i organizojnë shoqatat e tjera, e gjithë kjo bëhet që ato të bëhen më efikas edhe të fitojnë përvojë pune, të fitojnë edukim se si të punojnë me fëmijë me pengesa në zhvillim. Sfidat kryesore që keni hasur gjatë realizimit të projektit dhe a keni plane për zhvillimin e tij në të ardhmen? Tani për tani nuk kemi sfida të mëdha, përveç do të thot sfidave të vetme janë pagesa. Mendojmë që personave që punojnë me këto fëmijë duhet të jetë pagesa shumë më e madhe se që ka nda Enti për Punësim për ta, dhe nuk dim se si do të shkojë situata me këtë Evropa tash faza e dytë, për arsye se kjo mund të ndikojë në financimin e këtij projektit.
Atëherë bashkëpunimi me shkollën e mesme të përzier 25 maj në kuadër të projektit të bëhu shoku im është shumë vjeçar. A mund të na flisni më shumë për rëndësinë dhe rezultatet e këtij bashkëpunimi për fëmijët me aftësi të kufizuara? Ky projekt është projekt që është përpilun nga vetë fëmijët dhe të rinjt me aftësi të kufizuara. Këtu janë përmbledhur të gjitha interesimet dhe dëshirat e tyre. Pas një hulumtimi që kemi pasur diku në muajin mars, këtu në shoqat, kemi kuptuar se shumica e fëmijëve dhe të rinjve me pengesë në zhvillim u mungon ajo pjesa e shoqërimit, pjesa sociale. Për arsye se do të thotë kur përfunden shkolla, ata nuk kanë kurfar obligime tjera edhe vetëm le të mos themi që janë të mbyllur, se nuk janë të mbyllur, por nuk janë të kyçur në shoqëri. Shoqëria jonë, komuniteti jonë, këtu në Tuzë nuk u afron atyre kurfar shërbime tjera, përveç do të thotë shkollës, edhe si pas interesimeve, në qoftë që prind janë aktiv, mund të kyçin fëmin do një aktivitet sportiv, por edhe ato mundësit janë të limituara. Kështu që vetë fëmijët dhe të rinjt me pengesën në zhvillim na kanë folur për dëshirët e tyre që të kenë shoqëri, që të socializohen, që të vizitojnë vendet të ndryshme, faktikisht që të jenë pjesë e këti komunitetit. Dhe prandaj edhe u bë përpilimi i këti projektit, i cili ka për qëllim që të bëj shkatësimin e vullnetarve, faktikisht të rrisë ndërgjegjen edhe të komunitetit, edhe të nxënësve të shkollës së mesme që janë vullnetarë në këtë projekt, që fëmijët me pengesë në zhvillim, fëmijët dhe të rinjt me pengesë në zhvillim, duhet të kyçen edhe të bëhen pjesë e këtij komunitetit, të ofrohen sa më shumë mundësi që ato të zhvillohen sipas mundësive të tyre. Dhe keni filluar me këtë projekt? Po, kemi filluar, kemi një bashkëpunim shumë të mirë me shkollën mesme të përzier 25 maji, ku u bë përcaktimi i 15 vullnetarve, të cilët do të jenë të kyçur në projekt. Ata morën trajnime, kemi realizuar 3 punëtori së bashku me vullnetarët. Pastaj kemi pas organizimin e një vizite, ekskurzioni, një grup prej 40 personave, ku ishen edhe fëmijët me pengesën në zhvillim, fëmijët dhe të rinjt me pengesën në zhvillim, bashkë me vullnetarët, bashkë me prindërit e këtyre fëmijëve dhe të punësuarit në shoqat, kemi vizituar Ulqinin, kemi vizituar muzeun dhe kalan, pastaj kemi shëtitur në përplasht të vogël, çka ishte interesant të thotë, edhe pse vullnetarët dhe fëmijët dhe të rinjt me pengesën në zhvillim akoma nuk e kanë pas atë kontaktin e bashkëpunimit si që parashëh projekti, për e cila do të realizohet në fazën e më vonshme. Ato shumë shpejt janë bashku me njëri tjetërin dhe janë ndihmu. Dhe të thot aja knetsia që ka ardhë edhe nga vetë vullnetarët, por edhe nga fëmijët me pengesën në zhvillim që kanë qenë të pranuar në shoqëri. Kur dhe thot vetë vullnetarët i kanë ftu fëmijët dhe të rinjt me pengesën në zhvillim që ndoshta pak me shëtit vetë, që ndoshta me bëjë diçka të vogël, që me ulë në tavolinë, me pi një pije vetë, dhe thot pa prind, pa në të mënyrë mbrojtjen, se është edhe një gjë interesante, fëmijët dhe të rinjt me pengesën në zhvillim, e vetëmja, do të thotë, mbrojtje i vjen nga vetë familja. Ndoshta ka njëherë familja prindërit nga ai kujdesi i madh ndaj fëmijës me pengesën në zhvillim, ndoshta edhe përfaqësojnë apo janë një pengesë që fëmija të socializohet edhe të shoqërohet me fëmijët e tjerë. Unë nuk pa thëmë që është një barierë shumë e madhe, por është barierë e cila dal nga dal duhet eliminohet. Në të kaluarën, nuk kemi parë shumë fëmijë dhe të rinjë me pengesën në zhvillim jashtë institucioneve, si që janë jashtë shkolle,
jashtë shoqatave qeveritare. Sot mund të shohim në rrugë prindërit me fëmijët e tyre me pengesën në zhvillim dhe më duket që e vetmja pengesë që vjen është nga ato që nuk kanë pengesën në zhvillim për arsye se paragjykojnë shumë. Dhe më duket që është koha që vetë disohemi dhe të shohim që do të thotë pengesa vetme jemi ne që bëjmë diskriminime të ndryshme ndaj personave me aftësi të kufizuara. Por do të thotë qëllimi kryesor i këtij projekti është ndoshta mendoni se e kanë kuptuar edhe vullnetarët që përmendet pak më parë që kanë qenë të gatshëm të ofrojnë ndihmë apo jo dhe të shoqërohen me ta. Kështu që mendoni se është ai qëllimi kryesor i projektit? Ai është qëllimi kryesor i projektit, do të thotë pas trajnimeve të ndryshme që kanë fituar vetë vullnetarët edhe pas trajnimeve të përbashkëta që do të kenë së bashku me fëmijët dhe të rinjt me pengesën në zhvillim, do të formohen çifte, dhe të thotë çifte të fëmijëve vullnetarëve edhe fëmijëve me pengesën në zhvillim, të cilët do të realizojnë planet të ndryshme shoqërimi. Dhe të thotë, ndonjë vizit, ndonjë institucionit, vizit big fashion, ndoshta që të shohin edhe ndonjë loj futbolit, në varësisht për interesimeve të këti çifte, do të bajnë një plan 3 mujor, ku njëherë në javë do të takohen edhe do të kalojnë kohën së bashkut. Është numri i caktuar i limituar i fëmijëve, por është për gjithë? Janë përzgjedhur 10 fëmijë dhe të rinj me pengesën në zhvillim, të cilët do të marrin pjesë në projekt. Do të thotë numri nuk ishtë i limituar, mund të lajmërohen edhe të tjerët, por ne së bashku me prind e kemi gjetë një modalitet ku jemi marrë vesh se prep sa prep na duhen prind që të cilët mund të kyçen në projekt, të cilët janë të gatshëm, letë themi në situata të ndryshme, të jenë edhe ato vullnetar të ky projekt, kështu që akoma nuk e dim, dhe të thotë numrin e sakt, tash për tash janë caktuar 10 fëmijë dhe të rinj me pengesën në zhvillim që do të kyçen në projekt, por do të shohim me tutje se si do të realizohet projekti. Projekti ka faza të ndryshme, do të thotë faza e parë është që të kyçen vullnetarët, të trajnohen vullnetarët, të ngrihet vetdia të qytetarët. Atëherë kemi fazën e trajnimit të mësimdhënësve, do të organizohet një trajnim një ditor për aftësimin e mësimdhënësve për punë me fëmijë me pengesën në zhvillim, gjithsesi për fëmijët nga spektri autizmit. Atëherë do të bëhet një hulumtim në dy shkolla në Tuz, në shkollën fillore dhe në shkollën e mesme. Do të kemi aktivitete të ndryshme të përbashkëta, vizita, dhe njëra ndër vizitat më kryesore do të realizohet ndoshta edhe në komunën e Tuzit, ku shpresojmë se kryetari i komunës do të jetë një koçirë dhe do të na ftojë në kabinetin e tij që vetë fëmijët dhe të rinjt me aftësi të kufizuara të flasin se cilat janë nevojat e tyre dhe t'i bëjnë kërkesat direkt. Atëherë ju shihni se këto lloj projektesh janë, të them, një mënyrë për të rritur ndërgjegjësimin për këta fëmijë apo jo? Ashtu është. Ashtu është dhe që vetë fëmijët dhe të rinj me pengesën në zhvillim të aktivizohen, të ndëgjohet zëri i tyre. Gjatë muajit qershor keni organizuar një tryezë të rrëmbullakëve të mbi pozicionin e grave dhe vajzave me aftësi të kufizuara në shoqëri. Cilat ishin disa nga përfundimet kryesore të kësaj tryeze dhe çfarë masash po ndërmerrni për përmirësimin e pozicionit të tyre? Projekti në fjalë është realizuar gjatë vitit 2024, ka përfunduar para një muaji dhe kemi organizuar dy tryeza të rrëmbullakta, njërën në Tuz, tjetërën në Ulqin, ku pjesëmarrës ishin përfaqësues të institucioneve të ndryshme publike dhe do thot aty u prezentuan edhe hulumtimin të cilin e kemi bërë gjatë këtij projektit, por edhe folën përfaqësues të zyres së avokatit të popullit. Gjithashtu kishim prezencë si paneliste
edhe drejtoreshën e drejtorisë për mbrojtjen e të drejtave të personave me aftësi të kufizuar nga Ministria e Drejtave dhe Pakicave dhe po ashtu do thot nga Ministria e Arsimit e kem pas një paneliste e cila ka fol për pozitën e grave dhe vajzave me aftësi të kufizuara nga aspekti i përfundimeve dhe rekomendimeve që dolën nga vetë hulumtimi, ku qëllimi i hulumtimit ishte që të përcaktohet statusi funksional dhe specifikat e jetës vajzave dhe grave me aftësi të kufizuara, si dhe nevojeve që lidhen me gjendjen e tyre të përgjithshme. Unë do të bazohem pak në hulumtimet, do të thotë rezultate që dolin nga kë hulumtim i cili u organizua në TUS. Rezultatet në treguan se vajzat rastësisht mësojnë për të drejtat e tyre, u mungojnë shërbimet e nevojshme këto në komunitet, dhe sidomos u mungon përvoja me shoqëri, ku e vetmi hapësir ku ato mund të shoqërohen edhe mund të kalojnë kohën e tyre të lirë, është organizata jo qeveritare, gjithsesht organizata jonë, Fëmijët e Malit të Zi, ndërsa vetë vajzat dhe gratë me aftësitë kufizuara kanë theksuar se janë më pak të integruara në shkollë dhe në komunitet. Nga ana tjetër, se fokus grupin e kem organizuar edhe me vajza dhe gra me aftësitë kufizuara, por gjithashtu kemi pasur edhe prindërit e tyre të cilët na kanë treguar se nga aspekti i tyre cilët janë vështirësit me cilët ato ballafaqohen, dhe prindërit kanë shprejh sakrifica dhe pakënaqësi të madhe për shkak se u mungon mbështetja, veçanërisht mbështetja psikologjike, e cila ndikon të ato që të hargjohen shumë dhe veçanërisht prekura nga ky hargjim, dhe të themi në familje janë nanat, për arsye se ato e bajnë barën më të madhe në familje, sidomos kur është një fëmijë me aftësitë kufizuara në familjen e tyre. Në mbas këtij projekti do të thotë mbas që është përfunduar, planifikon të merren masa apo çfarë është në plan? Do të thotë ne nuk kemi dhëna për arsye se në Maltazi nuk ekziston regjistri i personave me aftësi të kufizuara dhe akoma nuk flitet se ai do të realizohet, apo se do të mblidhen të dhënet, përsa i përket personave me aftësi të kufizuara. Ne kemi një numër të madh të antarëve në shoqada, aty mund të kuptojmë që numri i personave me aftësi të kufizuara është në rritje. Përsa i përket grave dhe vajzave me aftësi të kufizuara, ato janë shumë të marginalizuara, veçanërisht në pjesë rurale, në fshatra e tjerë, ku nuk kanë kurfar mundësie që të kyçen në asnjë aktivitet, nuk kanë mundësi të shprehin ato se çka u mungon, me cilat pengesa ballafaqohen e tjerë. Institucionet tona këtu në Malsilet, themi, shumica tyre nuk janë edhe të aksesueshme, kështu që një person me aftësi të kufizuara kur don t'i marri informatat e tjerë haset me barrierën e parë, ajo është aksesi. Dhe të thotë nuk mund të kyçet për arsye se nuk ekziston mundësia ai hapi i parë që të hyjë në ndonjë institucion ku mund të marrë informata e tjerë. Edhe pse ekziston, do të thotë, zyra për persona me aftësi të kufizuara në komunën e Tuzit, akoma nuk e kemi nuk i kemi informatat se sa shfrytëzohen, se sa persona me aftësi të kufizuara kanë shfrytzu këtë informatat nga kjo zyre, sa kanë pas komunikim, sa din populli në Tuz që ekziston një zyre e tillë dhe çfarë shërbimesh ashtu është dhe çfarë shërbimesh jep kjo zyre. Në cilat aspekte mendoni se institucionet vendore dhe qendrore duhet të bëjnë më shumë për të mbështetur fëmijët dhe të rinjtë me aftësi të kufizuara? Në shumë aspekte, ne jemi shoqata e vetme e cila merret me fëmijët me
dhe të rinjtë me pengesën në zhvillim, japim shërbime falas për to, të thotë shërbimet janë edhe shërbimet individuale, për edhe ato në grupë. Nga shërbimet individuale kemi shërbimet e psikologut, punëtorët social, logopedit, që punojnë direkt me fëmijët me pengesë në zhvillim. Gjithashtu kemi, do të thotë, edhe le të themi mundësi që të punohet edhe me prindër përmes punëtorive të ndryshme apo përmes sesioneve individuale. Kështu që si shoqatë e vetme jemi shumë të ngarkumon me punë. Në Tuz nuk ekziston një qendër ditore e cila kishte mujt të japë shërbime për këto fëmijë dhe të rinjtë me pengesë në zhvillim, kështu që ne e bajmë një barë shumë të madhe, se nuk jemi institucion, jemi vetëm shoqatë jo qeveritare e cila financohet nga projektet të ndryshme, nga donacionet dhe nga ndihma financiare që fitojmë nga vetë komuna e Tuzit. Po e ceki dhe thot këtë informat për të gjithë ato print edhe për të gjithë ato të interesuarit që her pas here na pyesin se si finansohemi, se si mbështetemi dhe se si mund të ekzistojmë kur nuk kemi një mbështetje e cilë të vazhdueshme. Përsa i përket projekteve, shumica e ministrive nuk japin mjete financiare për ofrimin e shërbimeve. Vetëm Ministria e Punës, tash Ministria e Mirëqenies Sociale, është duke finansuar shërbimet të tilla, por ne si shoqat akoma asnjëherë nuk kemi marrë mbështetjen e tyre. Presim që të dalin rezultatet e konkursit, por më duket që është duke u bërë në këto shoqatet jo qeveritare, që është duke u bërë një, le të themi, një padrejtësi, për arsye se edhe Ministria e Mirëqenies Sociale duhet të shikojë se ku janë nevojat më të mëdha, dhe aty ku nuk ekzistojnë qendrat ditore, aty duhet të jetë mbështetja dhe më e madhe për këto shërbime. Theksova edhe më parë që dhe thot institucioni vetëm që neve na ofron mbështetje financiare është Komuna e Tuzit dhe ne falenderojmë për këtë mbështetje, për arsye se përveç asaj mbështetjes e cila është e caktuar me rregulloren që në vit të na jepen 3.800 euro, Komuna e Tuzit gjithmonë gjen mënyra që të na mbështesë edhe më shumë kur e dim se kjo shumë është shumë e vogël që të mbështeten shërbimet e tilla. Le të themi që shoqata funksionen shumë mirë, por është një punë e cila bëhet vullnetarisht nga disa persona. Ekzistojmë që në vitin 2016, është një kohë e gjatë dhe institucionet duhet të mendojnë se në çfarë mënyre duhet të bëhet tej kalimi, ose të hapet një qendër ditore, apo ndoshta të bëhet një mbështetje më e madhe për këto shërbime në komunitet. Gjithsesi duhet të ketë edhe shërbime të tjera, jo vetëm këto shërbime që i ofrojmë ne këtu. Këtu jam duke thënë edhe duke menduar edhe për angazhimin e fëmijëve dhe të rinjve me pengesë në zhvillim edhe në aktivitetet e tjera, aktivitetet sportive, aktivitetet muzikës, për arsye se kemi talentet ndryshme të cilat nuk zhvillohen vetëm për atë arsye se jena të limituar me mundësit të cilat i ofrojmë. Kështu që institucionet duhen edhe në atë aspekt të mendojnë se si t'i kyçen më shumë fëmijët dhe të rinjtë me aftësit kufizuara në aspektet të ndryshme, dhe thot, në shoqëri dhe t'u japin mundësi më të mëdha që ato të zhvillohen. Sa vra të mësojmë për fund edhe çfarë planësh dhe projektesh keni për të zhvilluar ndihmën dhe aktivitetet për fëmijët me aftësit kufizuara në Maltëzi? Varsisht se si do të bëhet edhe realizimi i këtij projekti që përmendim më parë, bëhu shoku im i cili ishte i mbështetur nga fondi për qytetëri aktive.
fakt, do të thotë më varësisht për I nevojave që do t'i shprehin edhe vetë fëmijët dhe të rinjë me pengesa në zhvillim, ne të të bëjmë përpjekje që një shërbim I tillë të ofrohet në Tuzë, është shërbimi faktikisht mundësia që të rinjë të kalojnë kohën e lirë në një hapsirë, le të themi që hapësira ndoshta dhe të hapet edhe këtu në vetë shoqatën tonë, ku të rinjtë dhe fëmijët me pengesë në zhvillim do të mund të shoqërohen me fëmijët që nuk kanë pengesë në zhvillim dhe të jetë si një klub rinor. Do të thotë kjo ishtë ideja, sa do të realizohet, sa do të kemi sukses, do të shohim, por gjithsesi duket që duhet ofrohet një hapësir fëmijëve dhe të rinjve me pengesën në zhvillim që ta kalojnë kohën e lirë ashtu si dojnë vetë, si pas interesimeve të veta. Ne e dim se mbështetja më e madhe për fëmijët me pengesën në zhvillim vjen nga shkolla, por çfarë ndodh pasi që fëmija ta përfundoi shkollën, nuk kanë mbështetja as familjarët, as vetë të rinjtë me pengesën në zhvillim. E përsa I përket punësimit të vetë personave me aftësitë kufizuara, kjo është një problematik e madhe për arsye se nuk ofrohen mundësi. Do të thotë edhe vetë biznesmenit nuk janë aqe të interesuar që ta kyçin një person me aftësitë kufizuar në punën e tyre dhe disëse jemi si shoqëri shumë të limituar për arsye se nuk I shohim benefitat. Benefitat nuk janë vetëm ato financiare, por benefitat janë, dhe thotë, njerëzore që të bëjmë mirë. Atëherë, Sandra, më mbetet ju falenderoj, ju uroj shumë suksese në realizimin e projekteve si dhe uroj që gjithmonë të keni mbështetje. Faleminderit shumë dhe juve. Shikues të nderuar, faleminderit edhe ju për vëmendjen, miru pafshim në emisione tjera.